Bile i tja dhe njëhal, Bile. E pas kemi gati, mirëmëngjesi, Bile. Mirëmëngjesi edhe njëherë për juve vajza dhe mirëmëngjesi edhe njëherë për gjithë shikuesit e gjesi. Momentale është gjindëm sheshën Zahir Pajazitja dhe kom dalë me i pyqë të tarë se qëfar mendojnë për festën e Halloweenit. A festojnë, se tu e pas parasyshë ndështë një pjesë madhe e fëmijeve në Kosovë, se ndështë a jenë gëzu se kanë mujt me obo si personajet e të në të preferume të animuar, ose diçka, po provoj me i pyqë qytetarë se a festojnë ata, apo fëmijët e tëre Halloweenin. Kështu që dal nga dal, po ecim dhe do të mundohemi ta pyesim ndonjë qytetar mbi këtë festë. Mëngjesi, jemi live prej të shtoqit. Dash të mi pyet se a festoni festën e Halloweenit edhe çfarë mendimi keni mbi këtë festë? Nuk e festoj, s'kam mendim hiç për këtë sen. A keni një uri mbi festën e Halloweenit? Jo. Regull. Po jo? Jo, nuk e festoj. Sepse jemi muslimanë dhe s'na është festë për muslimanë. Po ka edhe muslimanë që e festojnë këtë festë? Po ka, po tash çdo kush e ka mendimin e vetë, po për mua nuk është festë jone. Në regull, shumë faleminderit. Ditën e mirë, kanë mirë. Edhe për juve ditën e mirë. Vjosa Gelina, gjatë kësaj kohë sa jam duke ecë edhe nuk kam ndonjë qytetar afër, po du me ju pyetë se a festoni ju këtë festë? Po, Bile, festojmë, këtë kësaj radhe nuk është që kemi festu, nuk është që jemi vesh me ndonjë kostum atë diçka, po viteve para prake e kon festu me shoqni, me naj kostum, diçka që shtu thjesht, jo diçka të komplikum. Unë me dhonë drejtën jam kështu pak për tace, sa i përket këtyre festave. Sti, së që m'japin shumë motiv me dalë dhe për të ajmu masku edhe me dalë, së që kom bo diçka ekstra. Po, kom qa me i po, pëse jo, kom qa me i po tjetër, që shdo kërë është shumë maskohen edhe që shë kam vendosë me anë një verzion tjetër të vetës tëre, pëse jo. Po, është interesante kërë shumë tjetër. Bile bashkë kërë i shojë me nëjë që që pas ka shku me endja sa interesant. A muar me endë se kush ka qenë personi preferum kërë ke vestu? Personi preferum? Që e bo që e masku si ajë person? Personajë, a, okej. Nuk është që e bo si najë... Kërë je masku? Jo më bo si shtring. Kështu që... Tila shtring. Aja në atë sa i vitë. Aja e në atë. Kërë me gjesë i mi lajë prej... Po më duke që ajo për i personajëve shumë përdojnë, atë që vendosin isha si kafele. Se me kusht e shtëpije, ndështë ta kur jenë shtëpi mas letës me u po dishka si shtrik me i qaravesh flokt, një kapel, me bo me i kapin pak vetë dhe... Po, kryet. Po në anën tjetët dhe shumë qifte vendosin me ora ashtu shumë kombinu me zvete, kër vjen puna atë maskime, edhe të kjo fest, vendosin me s'jel diçka shumë veçanë. Edhe mu kombinu pëse jo, mi gjitha ato karakteret që shkojnë njëra me tjetërën. Mërë më nxatë, fa mi më t'abu një pykje. A feston ditën e Halloweenit? Jo, jo. Qëfar arsye? Vjosa dhe Gerina, qytetarët po hezitojnë për mëna folë për para kamerës, se që përshën edhe jo. Mirë po përpërëvej me marë edhe ndë një qytetarë. Okej, po për ndryshe Bile, gjatë kohës që kalove aty afër lokaleve dhe ambienteve ndryshme dyqaneve, po ave që kanë qenë dekoruma, apo si kanë kushtu shumë nënsi? Mirëmëngjes, jemi live prej emisione Gjesën e të shtatë. Po dojna me ditë sa festoni festën e Halloweenit edhe qëfar mendime keni për këti? E festojna festën e Halloweenit në Fransë. Të kam mësafirë francesë. Ka orë me vizitu Kosovën. A keni me festu këtë vetë në Kosovë? Jo. Jo, si tash kena qenë, së këtemi prapë tash. Së kemë ku, kemi punua. E sa, si kushke, viteve tjera kërë ke festu, si kushke? Se kom festu kërë në Kosovë, Halloweenin. Po, okej, nëse e ke festu në Fransë, si kushke je masku? Valë, se se ku përto? Nësë kërë ke festu në Fransë, si kushke je masku, se cili personajë? Po, qipë, ma shumë thmija fësojnë se sona.
E që festohet në Francë Halloweenin? Po, vishën me ato farë rrubat e sorcierës. E ngjyhen e çfarë më vao. A veston bashkë me krejt familjen? Po. Çdo vit domethënë. Çdo vit po. Ta shoqja atje e ka dekoru shtëpinë dhe i ka ngjitur ato farë sorcierë që janë. E sikush kishte aftë me u bë ose familja jote, sikush kanë qenë me u bë për Halloween. Unë Spider-Mani. E gruja e fëmit? Gruja e enfermiere. E fëmit? Fëmija qyshmos, cowboy, qyshmos. Në regull, shumë falënderit. Kalim shumë mirë. Kaloni mirë edhe jo. Të mirë e paska. Sa po e poam një qytetarë që në dha disa informacione se qysh festuot festa Halloweenet në Francë, mirë po tha në Kosovë që nuk e festojnë. Po, kemi po edhe ne në për filmave bëjë statyde se qëfar, kemi po edhe ne për filmave... Për me Gjesi, jemi live për emision e Gjesin të 7, dhe ishtam i pizza festoni. Që tradit e festës Halloweenit, Bele isha duke thonë ndoshta... që janë në bëlsidat, ato bombonet e vogla, që ju apim fëmive, edhe që se cilit roket në gjithdo dit edhe... Nuk e di pse nuk e bojnë si traditë edhe në Kosovë, këto, po. Në Amerikës, po i shkojnë interesante në shalë dhe fëmive me album ma interesant që e kërqin. Po, tu të nao shmit me ru, fëmit mi po. Masku. Fëmit mi masku, me dojnë sheshët. Edhe me i qit me lujtë me njëri tjetëve. Besoj. Hajde, Bele, po më duket ata personat ma trin mosh, nështë ajo në gjëmë si në zhu halja prej netve që kanë festu Halloweenin. Nuk kanë dojtë halja me pi kafe në mëngjesit. Definitivisht është aku ma herë ndërsa për ata që kanë festu nga nata e festave të Halloweenit që janë bojtë. Mirë po besoj që 2-3 opinione sa mojten me i marë, ndërsa mi aftojnë. Edhe ka që nga kjo lidhje direkte. Po, Bele, falim dhe shumë për këtë lidhje direkte të dy tëndën. Mojnëm disa mendime të qytetarve, dikush të regoj që nuk e festan, arsye personale, disa të tjerë se qysh e festojnë Kosovë, po edhe jashtë Kosovës.